I vendosi emrin e tij një rrugë në Kamzë. Xhelal Mziu tregon pëlqimin për Donald Trump. I ftuar së fundmi në një emision i shkruetari bashkisë Kamzës Xhelal Mziu, para disa vitesh Mziu emërtoi një rrugë në Kamës, Donald Trump, madje e titulloi presidentin aktual të SBA-s, qytetar nderi i qytetit. Gjatë fjalës së tij, Mziu zbuloi se pse u bë kjo gjë dhe tregoi hapur pëlqimin e tij për politikat e Trumpit. Së pari dua të theksoj që SBA është një super fuqi e demokracisë. Së dyti dhe në bindje jam konservator, fushata elektorale që zhvilloi Trump ishte një sfidë e madhe. Tërhoqi vëmendjen e mjaft njerëzve në botë dhe kishte arsye të mjaftueshme për t'u votuar nga Këshilli Bashkiak. Fushata e tij ishte jashtëzakonshme. Ne për Trump kishim dhe informacione paraprake, ai ishte dhe biznesmen dhe njerëz mediatik. Fushata online la një gjurmë, siç thotë dhe Trumpi, ai ka bërë një doktrinë. Vendosja e bulevardit ishte në fillesat e tij. Ishte një propozim që mori votat 100%. Shumica e qytetarëve kanë qenë të kënaqur. Amerika është më e fortë, është një faktor stabilizues në botë. Famzir. Thank you.